Të nderuar televizionistë, përshëndetje. Jemi në emisionin Ura, emisionin e bashkëdhetarëve dhe sot, siç e kemi thënë gjatë këtij muaji, do të prekim shumë tema të cilat lidhen me luftën kundër dhunës ndaj femrave, ndaj grave, fëmijëve, familjes e të tjera të tjera, por ne do fokusohemi te gratë sepse ka disa statistika që na bëjnë të tronditemi. Në emigracion ne kemi shtesë të dhunës ndaj grave, ndaj vajzave dhe kjo vjen nga disa arsye, të cilët do ta thon të pranishmit në studion ton dhe kam në studio përveç dy vajzave që kam në lidhje drejt për drejt, kam dhe dy zonja në studion e emisionit Ura, është Afrodita Gjoka, koordinatore e qendrës kombëtare të shërbimeve komunitare dhe avokate Eranda Gjonaj nga Tirana të dyja. Faleminderit që jeni në emisionin Ura edhe në studion ton. Por kam një lidhje drejt për drejt me Romën. Është doktoresh Clarita Rapaj, sociologa, kriminologe dhe viktimologe. Do më tregoj këtë, sepse është për herë të parë që unë më pëlqeu si titull, por nuk e dija. Doktoresha, jemi në linjë. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Kam faleminderit, kam dhe Mirela Tomazinin, një vajzë e cila i bëri përshtypje shumë njerëzve me aktivizmin e saj. Jo vetëm në radio, por edhe në shumë struktura tjera të komunitetit shqiptar. Mirëmbrëma Mireli dhe faleminderit që sot merr pjesë në këtë lloj diskutimi. Flasim gjithmonë për femrën, por vëmendjen që i kemi kushtuar asaj diku i ndjehemi bordhëlia apo jo? Është e vërtetë, unë falenderoj nga zemra për ftesën. Dhe është me vërtet kënaqësi të jem në të mbrëmje, sepse është tepër e veçantë dhe është një temë që kam shumë për zemër dhe ndihem me vërtet e nderuar të jem në këtë platformë sot pikërisht për këtë temë. Të falenderoj, unë do kisha mund dëshirë të lidheshim edhe me Albanën, por një pamundësi teknike dhe familjare e la jashtë grupit. E njoftuam, por se kishim. Doktoresha, ju jeni afër ligjeve, afër shtetit, afër kontrollit për të ndaluar dhunën kundër vajzave dhe grave. Në fakt, gjithë të shërbime, gjithë të ligje, gjithë të organizime dhe dhuna po shtohet. Është e vërtet, apo janë statistika cilët duan të bëjnë alarmante? E keni me mua, po bëni mua pyetje? Pa tjetër, doktoresha. Vetëm ju jeni doktoreshtu. Okej. Mi mbërma prapë të gjithve. Përsa i përket dhunës kundër grave, është një fenomen që po rritet çdo ditë. Po flasë për statistika që janë këtu në Itali, deri që nga viti 2023, që nga janari, deri më sot, këtu në Itali, përveç grave që janë vrarë 79 gra nga dora e burit e bashkëshortit dhe në disa raste dhe nga dora e familjes, mund të them që është rritur goxha përsa i përket dhunës kundër grave. Një episod i fundit që ka ndodhur para dy ditësh ku në Rom një grup çunash ka ndonuar një vajzë. Dhe ky fenomen po rritet goxha ditë për ditë. Është një fenomen që na kap jo vetëm në Itali dhe Shqipëri, po gjithë botën. Pra nuk jemi të vetëm. Në asnjë mënyrë nuk jemi të vetëm. Jo, është një fenomen, është një plagë që thashë ka gjithë botën dhe duhet të bëjmë diçka sepse këtu ky fenomen po rritet goxha edhe më tepër dhe është diçka që duhet të mbrojmë gratë sepse është familja në rast të parë, janë prindrit, janë vëllezërit. Do kalojmë në detaje, doktoresha në detaje, do të prezantoj dhe të ftuarat që kam në studio. Eran, ligji e ndalon, si duket nuk është i mjaftueshëm, po shtohen edhe në Shqipëri, edhe në Mërgat, edhe kudo, siç tha dhe doktoresha Clarita, në të gjithë botën. Nëse do flisnim për vrasjet, vrasjet janë gjithmonë të bujshme dhe janë është e vështirë të mbulohen dhe rastet e vrasjeve duket sikur po shtohen,
por unë nuk di të them nëse poshtojmë vrasjet e grave dhe vajzave, apo poshtohet edhe, apo është edhe fakti që po publikohen, sepse tani rrjetet e informacionit dhe shpërndarja e informacionit është shumë e shpejtë. Unë besoj që dhuna ka ekzistuar në statistika edhe më të rënda, por tani rezistenca ndaj dhunës është më e lartë, dhe duke qenë rezistenca ndaj dhunës më e lartë, edhe viktimat po shtohen dhe po flasim për viktimat për humbje jetësh. Dhe pastaj për viktimat të dhunës psikologjike ose të dhunës fizike, por që për fatë mirë s'kanë çuar në një humbje jete. Kështu që pra, kemi lëvizshmëri edhe në llojet e dhunës. Edhe në llojet e dhunës, patjetër. Duhet pranojmë diçka që shpesh e diskutojmë edhe në tryeza mes kolegësh edhe me miq, që duket sikur këto vitet e fundit dhe pas pandemisë sikur është rritur pak niveli depresionit. E, do ta shkjellojmë pak. Mund të jetë, po mund të jetë, janë gjëra që mundet, është thjesht një gjë që diskutojmë në një mënyrë, e diskutojmë në biseda më shumë jo formale, dhe është shumë shpejt për të folur për biseda formale, sepse është shkenca që duhet flasë në këto raste dhe jo ne. Jo. Por unë e shikoj dhe në punën time, nuk e di nëse është efekti i kohës time në, do të them, në profesion, apo është efekti që realisht është shtuar, janë shtuar rastet e dhunës, por gjithnjë më shumë kemi raste të tilla që jo të gjitha shkojnë deri në gjykim. Qartë. Do ndjekim gjykim edhe shumë gjëra tjera. Atëherë afërdit një qendër e shërbimeve komunitare për domethënë projekte, ide njerëz që punojnë për të ndaluar dhunën, për të bërë gratë ndërgjegjshme dhe ka qenë e suksesshme. Mund të themi që prej kaq vitesh që Qendra Kombëtare për Shërbime Komunitare ofron shërbimet e saj në komunitet, është efikase, sepse nëse e shohim shumë vite përpara, gratë nuk ishin të informuara se ku mund të drejtojnë për të marrë ndihmë, se çfarë ato përfitojnë nga urdhri mbrojtjes dhe statuset që ato mund të marrin si viktima dhunës. Kështu që aktiviteti që ne kemi zhvilluar, fushatat ndërgjegjësuese, kanë qenë mjaft efikase dhe kanë bërë që këto gratë ndërgjegjësohen dhe faktikisht qëllimi ynë kryesor është që të rritet efikasiteti dhe cilësia e dhënjes shërbimeve dhe nga institucioni, që do thotë gruaja në momentin që është dhunuar, duhet patjetër ta marrë ndihmë në kohën e duhur dhe në momentin e duhur, duke u bërë bashkë të gjithë aktorët. Kjo është pjesë e luksit, a? Por që ndodh. Kemi temi me efektiv 100%. Në kohën e duhur, në momentin e duhur dhe atë lloj ndihme që do. Ky është edhe qëllimi im. Prandaj edhe ne zhvillojmë trajnime me staf, ne bashkëpunojmë ngushtësisht me pushtetin lokal, me policinë, me shëndetësinë, duke keni një infrastrukturë të bollshme për të shkuar deri afër personit që dhunohet. Po. Po patjetër, por ndoshta edhe gjatë takimeve që ne bëjmë, sepse jo të gjitha gratë kanë forcën, guximin që ta denancojnë dhunën, për arsye të ndryshme. Jemi në Shqipëri dhe shumë gra madje thonë që unë nuk mund ta denancoj për arsye se ndoshta, jo ndoshta, por e ka frikën që ai nëse del nga burgu mund ta vrasë sërish. Po njëkohësisht edhe janë disa ka argumente të tjerë, do t'i ndjekim, unë do desha të kalojmë pak meqense bashkëdhetarët na shohin tani, Mirel, pyetja që të drejtojë ty dhe doktoresh Klaridës është në emigracion, në mërgat, dhuna ndaj grave shtuar, edhe si statistika, por edhe e folur, e denoncuar. Është fatikisht është e vërtet, sepse po lexoja pikërisht të dhëna që i jepen, to janë relativisht për sa i përket vitit 2022, ashtu si shtata Klarida, kemi një numër vrasësh që po ndodhen edhe në 2023, ishin një numër të primat. Po lexoja pikërisht të dhe thotë, nëse numri i vrasjeve në përgjithësi ka rënë në 2022 që në flasin, pra se janë da të dhënat e një viti komplet, nëse kemi zvoglimin e numrit të vrasjeve, faktikisht rritet numri i viktimave gra. Është një faktor që është e për në rritje, dhe që me të vërtet të bëmë përshtypje se të thotë, nëse në 314 vrasje që janë bërë, thotë duke pasur në krahasim me 2021 nga 304, pra kemi një rritje për 3%, në këto vrasje 124 viktima ka qenë gratë, pra duke pasur një rritje të
të vrasjeve pikërisht në, në plus 4%, pra është fenomen në rritje dhe fatkesisht kemi pasur, Klarita mund ma konfirmoj, vetëm në to muajt e fundit, dy gra shqiptarë të cilat kam betur. E, do ta ngacmoja, doktoreshën, doktoresh Klarita, kemi viktima, se dhun kemi me shumic, por kemi edhe ekstremalisht dhunën, pra kemi viktima. Në emigracion futen disa komplekse, edhe njerëzit e rriten, po jo ai sa duhet, si duket diferencimi i zhvillimeve krijon edhe darsira logjike? Po, atëre, këtë loj pyetje mund të ndaj në dy mënyra. Mund të ndaj në mënyrën pozitive dhe në mënyrën negative. Atëre, për flitet për emigracionin... Më thuaj pozitive. Po, gjëja pozitive është për shumë shumë gra që emigrojnë në vëndet e huaja të botës, mundet vërtet të arrin atë të lirin e saj, të arrin edhe të arrin diku nga ana e punës, mund të arrin vërtet pozicione shumë të forta e shumë të larta. Kjo është ana pozitive. Ndërsa, një që të flasim për anë negative, emigracionin në këtë rast, për shumë po marrë emigracionin për gratë shqiptare. Qëfa ndohë, thani? A i është halion? Për e silë që si shumë, sepse po ndjek në një asociacion që meret përsa i përket dhunës ndërgrave, dhe bërtet po ndjek dy gra shqiptare. Atëre, funksionon këshu, kur një familje shqiptare emigron, në këtë rast po marë si shumë, dhe Italinë, mund të ndodhin dy gjëra. Mund të ndodhi gjë e parë që bashkëshorti për shembull mundet të krijojë këtë familje e re me gjithë bashkëshorte në mënyrë më të hapur si ide. Do me thonë që mund ta logruan të lirë të filloj të bëj, të kërkoj një punë dhe të punoj, të integrohet në vendin ku trasferuam në Itali. Por 60% të rasteve do shtave diçka më tepër mund të ndodhi që po gratë, kur emigrojnë dhe vinë në Itali apo në vënd tjetër të botës, janë të detyruara të rinë në shtëpi, të bënë shtëpiake, fëmijët, pavarësisht janë të vegjël, shkojnë në kopë, shkojnë në shkollë dhe gruaja ka gjithë ditën për të ndjekur dhe një lloj pune. Atyre shumica e grave që emigrojnë dhe kanë një bashkëshort shumë të mbyllur nga ana e mentalitetit dhe ndoshta kanë atë patriarkatu si edukim, këto gra vërtet izolohen në familje, nuk kanë kontakte sociale, që ose kanë shumë të vogla, dhe arrim vërtet në një nga ana e sferës emotive, nga ana e sferës psikologjike, në depresion, e mbyllur, dhe gruaja mbjet vërtet e paaftë. Dhe kjo vërtet për një gruaj që në Shqipëri, në rast për shembull, kishte pak mundësi e lirie, ose të lëvizshme, një emigrim e sill atë në një mënyrë vërtet shumë të mbyllur. Nuk ka zhvillim as për veten e saj, as të dalit, por është një grua me fjalë që përdoret vetëm për punë shtëpie, për të rritur fëmijët dhe nuk merret në konsideracion si një formë dhe ajo që të integrohet në vendin ku emigroi dhe pse jo të bëj dhe ajo me fjalë diçka për veten e saj, punë, shkollë, çfarë di që ti pëlqej. Dhe kjo vazhdon akoma ekziston këtu në Itali, për ato kontakte që unë kam pasur me disa asociacione që merren me këto gjëra, gratë shumë të reja nuk ndjen të integruara në Itali, ndjen të paafta, sepse thonë që në Shqipëri të paktën lëvizja bëja diçka, ndërsa këtu mbyllur brenda katër mureve. Dhe emigrimi në këtë rast është një dëm për gruan, sepse vërtet izolohet jo vetëm nga bashkëshorti, po izolohet nga çdo njeri. Kemi shkollimin, avokate Randa, shkollimi, edukimi, disa procese, të cilat shoqatat i takojnë në rrafshet nga më të ndryshmet. Dhuna është pjesë e ignorancës, mungesa e tolerancës dhe mungesa e frikës ndaj shtetit. Më thuaj pak. Këto i thashtë të gjitha në një vënd për të ditur ku jemi më pranë të këta ignorantë, të këta njerëz me... Ngelemi
tek një trajtim më shumë social që mund t'i bësh këtij fenomeni, se sa nga ana ligjore. Sepse nga ana ligjore është e ndaluar, masat janë marrë, masat po ashpërsojnë shumë nga ana ligjore, jo shumë, mund të thoja relativisht. Deri përpara pak vitesh, dhuna ka qenë një mënyrë edukimi për fat keq në mentalitetin e shumë edhe vetë shkollës. E disa shtresave, po. Edukimi është shumë i rëndësishëm, sepse edukimi është ai që parandalon. Një edukim i mirë parandalon çdo lloj fenomeni negativ dhe po ashtu sigurisht edhe dhunën. Gjithashtu është një mentalitet i trashëguar. Nëse shikojmë dhuna në përgjithësi është më e pranishme tek të rinjt. Edhe po të shohim statistikat, është tek moshat më të reja, sepse edhe pjekuria emocionale është më e brisht. Dhe prandaj edhe dhuna është më e pranishme tek të rinjt. Ende nuk janë të formuar emocionalisht, por edhe edukimi ndoshta ndikon edhe të gjitha këto. Por nëse shikojmë që kategoritë, më thënë moshat janë më shumë të reja, do të thotë që jo vetëm pjekuria emocionale nuk është arritur, por edhe për shkak se të rinjt ende nuk kanë krijuar standardin e tyre të menduarit. Dhe modeli i gatshëm që kemi për fat keq nga prindrit, nuk po them prindrit tan, por personat mbi 50-60 vjeç nuk janë përgjithsisht të arsimuar sepse e tillë ka qenë edhe koha. Jo vetëm të arsimuar, por janë problematika shumë të mëdha te po ose mentalitetet. Jo, dhe arsimimi ka qenë më i kufizuar dhe ne e dimë që si ka qenë sistemi dhe jo të gjithë kanë patur mundësi që të arsimojnë, por jo arsimimi aq sa ndikon mentaliteti i trashëguar. Dhe unë e shikoj brezin shumë në tranzicion, unë për të rinjt më vjen keq që janë aq në tranzicion, sepse kanë një model të trashëguar jo të mirë shpesh herë, dhe nëse ka qenë një familje e dhunshme, ka shumë të ngjarë që edhe fëmijët të bëhen të dhunshëm. Sigurisht, modeli është. Dhe po, është pak patriarkalizmi që duam apo s'duam, do të pranojmë që vazhdon që të jetë i pranishëm si. Po, prindrit janë. Dhe modeli që ofrojnë prindrit, ata janë shumë konfuzë, sepse modeli që ofrojnë prindrit është më patriarkal. Dhe modeli që gjejnë pastaj, aty ku lexojnë dhe aty ku përpiqen që të përshtaten, qoftë edhe jashtë vendit me një stil jetese tjetër, bëhen konfuzë dhe kjo gjë krijon pastaj. Duke qenë të rinj, ende nuk i kanë emocionet, nuk arrin të përpunojnë aq mirë. Prandaj sepse jemi tek edukimi, jemi tek formimi i brezave. Në shkollë bëhet shumë për të zbutur mashkullin, po jo për ta edukuar në këtë formë. Faktikisht, ashtu sikur se tha dhe para folësia, kolegja, është familja është shumë rëndësishme. Edhe edukimi brenda familjes. Do të thonë, duhet filloj që në moshë të vogël. Do të thonë, kur janë ende në kopësht. Dhe kjo i bën këto fëmijë që të rriten me një frymë pozitive për të parë më të mirën dhe gjën më të shenjë që është gruaja, femra. Kështu që nëna dhe babalaret kanë një rol shumë të rëndësishëm për sa i përket edukimi që herët. Por edhe në kopshte, do më duke bërë tema diskutimi, duke zhvilluar aktivitete atraktive me të fëmijët, por edhe në shkolla. Ne kemi zhvilluar edhe me nxënësit e shkollave sesione informuese dhe edukuese dhe ndërgjegjësuese në bashkëpunim dhe me policinë e shtetit. Kemi ca foto të regjia të na japi. Janë disa aktivitete që ne kemi zhvilluar edhe me nxënësit e shkollave për të bërë të mundur ndërgjegjësimin e të rinjve dhe rëndësinë e policimit në komunitet. Që do thotë, përfaqësuesin e policisë të shtetit, pra specialistin e zonës, ta shohin si një bashkëpunëtor, ta shohin si një person i cili i mbron, sepse disa të rinj mendojnë që nëse ti shkon dhe raporton një rast dhunë ose abuzimi, mund mendohet që është spion. Pra kjo gjë vihet re në për shkolla. Dhe ne po punojmë fort. Edukimi edhe është shumë e rëndësishme. Mirel, djemët dhe vajzat tona shkojnë në shkollë në Itali dhe themi që marrin një edukat komplet tjetër, europiane. E kanë brezat, sepse avokate tha, unë e ndjej tek brezi ri riskun më të madh. Është po të gjemë e vëmëndje dhe ka bërë një kuadrë perfekt. Unë mendoj që
edukimi i shkollës ndikon shumë, ka pjesën e saj, por mendoj që bazën kryesore e kanë shembuj familjar, ato që jetojnë në familje. Dhe është me vërtet kështu, dhije prej një mbyllje, le themi, më e madhe në brezin e ri, reflektoj pikërisht në këtë pikë në këtë moment, duke pasur shembuj konkret, duke pasur shumë kontakte, që vije të re një lloj mbyllje më tepër në brezet e ri, ndaj grave, siç po thoshte më parë edhe doktoresh Clarida, për t'i mbajtur në shtëpi, për të mos i dërguar në punë, se sa në brezat, le themi, 40 vjeç e sipër. Dhe kjo më bën me vërtet të reflektoj pak dhe me atë që dëgjuam, sepse është shumë familjar. Ndoshta kjo është kriza që ndjen në atë që kam përjetuar, në atë që është tuaj reja duke mos duke dhënë ndoshta pas sigurinë dhe le themi burrit të mashkullit reagojnë në një mënyrë të tillë. Por si dhe për, sepse mu me ndoj gjithmonë që thelbi i gjithka është familja. është familja dhe ajo që ke parë, nëse ke pasur një familje në të cilën patriarkale, në të cilën veto ishte e burit, normal që dhe bazosh me një frym të tillë, duke shtuar ndoshta dhe krizën në pak të identitetit me një kultur tjetër. Doktoresha, do kalim që këte lojet e dhunës... Po, diçka, pa tjetër më thuaj. Ok, atëre, çdo gjë që u tha aty në studio është shumë korrekte dhe Mirela. Unë kam për të shtuar vetëm diçka. Po? Duhet ndryshuar mënyra e edukimit në familje. Çdo me thënë kjo. Zakonisht, fillohet bet ajo me fjallë për quaj diskriminacione që në fëmijëri. Në përmjet mashkullit dhe femrës, do me thënë që kush është rritur për shëmbull si puna ime, që të vogla, kemi marrë atë punën që je vajzë, do punosh, do abusosh, do t'i bësh mirë punë, kurse mashkullit pak më ndryshe. Kështu që për mendimin tim dhe filluar që në familje një riedukim, vajza dhe djali janë të një, janë një loj, dhe do bëti një tjë edukim, nuk do bëjë dalim vajza nga djali. Dhe ky lloj edukimi, për shembull, po e marr për në Shqipëri, ku kemi familje që kanë vërtet atë kulturën të viteve 50 apo të viteve 60-70, e kanë akoma dhe sot dhe e vazhdojnë në trashëgimi nëpërmjet fëmijëve të tyre, sepse një djal i ri, 35 vjeç, siç e tha dhe avokati aty në studio që e ka jo më shumë nga shkolla, okay, djali i shkolluar, po e ka nga familja, nga patriarkale. Dhe vërtet ka shumë të rinjt janë docenta, janë mësuesë dhe përdorin një lloj dhune te gruaja, duke zënë në faj për çdo gjë që nuk shkon në familje, sepse po vite mirë fjala shqip, më falësh. Atëre, atë që mendoj unë, nëse neve dua të heqim dhunën kundër grave, gjëja e parë që duhet bërë në familje, prindrit, fëmijët duhet të trajtohen në të njëjtën mënyrë, edhe vajza, edhe djali. Dhe në momentin që një fëmijë, një mashkull, apo një vajzë, shikon në familjen e ti, babajnë dhe nënën, babajnë që e trajtojnë nënën në mënyrë sklave, që rinë në shtëpi, që e trajtojnë vërtet si një shërbëtore, ai djali kur të rritet, si që thave aty në studio, si figura... Ka modelin e vetë. Ka modelin e vetë, dhe njëjtë edhe vajzat, gjofse në një të mesme, do ketë një bashkëshort që tjetë violent ose pa trajtojnë në mënyrë jo respektoze, edhe ajo ka të figurën e saj, me fjalë, si model, nënën e saj, që... Si që thotë avokatë, do i duket normale ajo që ndodhë, do bëjë. Që duhet, nuk mungohë, me fjalë, nuk e mjaftushme vetëm shkolla për të folur, për respektin, për të tëra, po duhet ndryshuar edukimi në familje, se po nuk ndryshuam edukimi në familje, të gjitha me këtë ato... Ne luftojmë që bëjmë djemë të macho, dhe kjo është problemi madhë, sepse kam betur akoma kjo mentalitet. Djemë të fort dhe vajzat bindura. Djemë të fort dhe avokatet dhe vajzat bindura. Në fakt, kanë ndryshuar shumë, kemi modele vajzash te për të forta, te për të mregullushme, te për dinjitoze. Edhe studio është po kaqe, edhe ju andej,
por kemi edhe në mosha treja tepër vitale. Megjithatë, doktoresha, edhe të tjerët do desha të kalonin pak tek llojet e dhunës ndaj graveve dhe vajzave. Është sjelljet kontrolluese, pra burrin qofse shef me dikë duke biseduar bëhet xheloz, dhuna ekonomike, dhuna psikologjike, dhuna fizike, dhuna seksuale, dhuna dy herë dhuna seksuale dhe të gjitha këto kam përshtypjen që arrin edhe dhuna fizike me ngacmimet, format jo verbale dhe ngacmimet kibernetike. Pra kemi, jemi dhe modern edhe në pjesën e dhunës. Problemi është fare i thjesht, afërdit. Ju keni parë varfërinë dhe dhunën në një vend? Jo vetëm. Nuk mund të themi që varfëria pjell dhunë, absolutisht ja. Të gjithë mund të jemi viktima dhunës një moment caktuar. Duke qenë se është edhe një shoqëri, le të themi, pak dhunuese. Ne dhunohemi pothuajse çdo ditë në ambiente publike, qoftë nga zhurmat, qoftë nga qoftë edhe nga fjalori. Jemi të jeta sterile dhe jemi të jeta e librave. Jo, kam përshtypjen që është një... Në studio e shef nuk ka zhurmë fare. Jo, post profesionale, kurse jeta është jetë. Absolutisht. Por që nuk mund them që dhuna, varfëria sjell dhunë. Edhe në rastet kur mund t'jenë të arsimuar, kemi hasur rastet plot, që mund t'jenë të arsimuar dhe janë dhunues. Kjo nuk do të thotë për shkakun që dhuna mund të jetë varfëria mund ta sjellë dhunën. Dhuna në një mënyrë shumë të sofistikuar ka absolutisht. Njerëz kanë arritur. Domethënë edhe kamuflojnë mjaft mirë dhunën dhe janë aq të avdhë të Zot për të mos e për mos ta transmetuar si formë dhune, por si diçka. Megjithatë, ta themi Klarit, më dëgjon? Folim gjithë to lunat, dhunat dhe Afrodita thot që jo shkollimi, jo varfëria e mbije këtë, por e edukimi e të tjera. Të pyes, duke dalë në krahun e meshkujve, ka një lloj të llastuari të heqim dhunat që janë fizike, ekonomike dhe psiqike, pastaj këto cepat e tjera të dhunës janë llastime që i kërkojnë më shumë sa duhet, ose për të bërë ato shoqatat e famshme të feminizimit? Atëherë, këtu do duhet me fjalë, duhet të bërë një shpjegim pak, duhet marrë disa gjëra pak me radhë. Po flasim për dhunën, okay? Atëherë, po fillojmë që po marrim një grua, një vajzë që fijohet, okay? Po ta shpjegoj në mënyrë shumë të thjeshtë që kush po na ndjek edhe në familje, edhe nga spektatorët që po na ndjekin, duan që ta kuptojnë se si fillon dhuna tek një vajzë, tek një grua. Në momentin që fijohet një vajzë, i fejuar, i pëlqen vajzën ashtu si ç'është, e veshur bukur, e lyer me fjalë, i pëlqen, siç me fjalë me këtë veshje, të mirë, simpatike. Në momentin që martohet, gjëja e parë që një mashkull bën tek femra është nuk pëlqen kjo bluze. Pse ke çuar buskuqin? Ishte buskuqin. Fillon të heqi të gjitha ato gjëra. Po nuk ka drejt këtë shihet ai sepse e relacion është. Fillon ajo dhuna psikologjike, do me thënë që unë po të heq tyja, të gjitha ato gjëra që mua më pëlqyen të këty, po të heq të gjitha ato, dhe duke ja hequr me fjatë të pjesën e sajtë, jashme që ati pëlqente, çfarë dhe ngruaja në këtë rastë, e pranon. Thot ai që mos se bish këtë bluzën, mos u lyej, mos shko atje, mos shko këtu dhe fillon. Gradualisht ajo çedon në veten apo jo? Gradualisht çedon në veten. Ajo për të bërë shefin mashkullit, i bën shefin thot ok, sepse ai e thot këtu sepse më do mua dhe nga që më do mua nuk do që të më shikojnë të tjerët. Ndërsa ky lloj veprimi që bën mashkulli është një lloj veprimi për ta izoluar femrën sa më tepër, ta izoloj në një ambient shumë mbyllur, do me thonë në familje, mos të ketë kontakte me nga ana e jashtme, që mund të jetë edhe familja, edhe shoqëria, dhe kështu fillon ajo dhuna, fillon nga gjërat më të vogla, nga veshja, mund të filloj nga... Gjërat e parëndësishme. Po gjërat e parëndësishme, edhe gruaja në këtë rast nuk i vë shumë vlerë,
sepse e mendon që po e bën për me qal, më do aq tepër që nuk do që të më shikojnë të tjerët me këtë buzën e bukur ose me flokut ose me buzëkuqin. Dhe dhe e lejon këtë lloj veprimi mashkullit sepse e mendon në këtë mënyrë. Këto janë në fejes, në fejes. Martesë, jo, në mendje martesë, jo, ku janë martesë, në momentin që martohesh, sepse në fjesë çdo gjë e ka në rregull me fjalë, do kem pëlqen, siç vishet, siç bëhesh, e pëlqen mashkulli. Kur fillon martesa, duhen pak nga fata, pak nga duhen nga ato gjëra të vogla. Mbas kësaj shkalle, fillohen pasaj Doktoresha ka një shprehje që quhet, njerëzit urrejnë ashtu edhe siç dashurojnë në mënyrë të palogjikshme fare, të parësyshme. Kjo pastaj sjell edhe pjesët e pakontrolluara. Apo jo, Mirel? Pikërisht, dashurinë dhe urrejtjen e ndan një fill tepër i hollë, dhe me janë shpeshherë kalohet nga njëra te tjetra edhe pa kuptuar dhe pikërisht aty që ndodh, le të themi gjithçka. Jam dakord edhe me Klarida, në sensin që është me vërtet kështu që në fazën e parë të fejesës janë gjithë të pranojë gjithçka. Në momentin që fillon martesa, fillojnë... Meshkujt janë të gjithë njësoj në gjithë botën, Mirela, apo jo? Pa tjetër, pa tjetër, nuk diskutohet. Jo, ajdi, për reflektoja, sepse unë kam pas fatin, rikthehem në pikën që baza shëmbulli është familja në cilin rritesh. Unë kam pas fatin e mirë që jam rritur në një familje ku ka pasur një... është respektuar femra. Është respektuar, mami dhe babi për mu ishi në të njëtin rol, naturisht babai Karolin e tina, në Karolin e saj, por nuk kam bjerë peshën, ti e burë, unë jam grua, vendosun. Qartë. Është aji pjesa e modelit që thamë, model. Pikërisht, më ndoj që baza i shka ishtë familja, është kultura me cilën i me rritur dhe në basët të cilës pasaj të një të rritën dhe bëhen të tjelë. A fërdit, femrat sakrifikojnë shumë për të fituar lirin, po lirit pa fundme. Dhe shpesh, duke e fituar atë, ato humbi lirin reale. Kjo është aksioni edukimi, apo është individual? Në aktivitetet që ne bëjmë, them drejten, një nga qëllimet tona është edhe fuqizimi social-ekonomik i grave. Që do të thotë, nëse kemi një rast të zune, është një grua e zunuar, dhe qëfar do lloj moshe që ofta jo, dhe qëfar do lloj edukimi, qëfar do lloj statusit ketë, ne përpishemi që ta orientojmë duke parë nevojat e saj, përpishemi që ta orientojmë drejt shërbimeve që ajo ka nevoj. Pra, bëhet vlerësimi riskut, bëhet vlerësimi nevojave dhe synohet që kjo grua ta marë shërbimin ashtu si që duhet. Pra, nëse ka nevoj për mjekim, nëse ka nevoj për psikolog, nëse ka nevoj për punonjë social. Pra, ideja është që çdo lloj mekanizmi ti ofroj shërbimin sa më shpejt dhe në kohën e duhur, si që thashe dhe në fillim, gjithë zonjave dhe grave që janë të zonuara. Jo se institucionet nuk e bëjnë punën, por nëse ato koordinojnë punën mes njëra tjetërës, atëherë dhe situata dhe gjendja në cilën ndodhet një grua e zonuar do të përmirësohet më shpejt. Ne kemi pasur dhe raste kur gjatë trajnimeve që ne kemi zhvilluar me zonjat për fuqizimin ekonomik dhe social tyre, kemi pasur raste kur janë identifikuar duke zhvilluar dhe këto temat e dhunës, janë identifikuar dhe gra cilat kanë ardhur nga emigracione. Pra, kanë qenë jashtë Shqipërisë dhe burri tyre ka ushtruar dhunë bashorti dhe janë kthyer në Shqipëri sepse kanë gjetur veten bosh dhe pa mbështetje. Duke qenë në këtë situatë, ne ato i kemi orientuar drejt shërbimeve.
drejt shërbime sociale, pra, për të marrë një urdhër mbrojtje. Pra, i keni uzuar që të marrë shërbim të sa më të shpejt, dhe në vendin e duhur. Pra, si ajo të marrë një urdhër mbrojtje, kemi komunikuar me policinë, me shëndetësinë, sepse ajo kishte edhe 4 fëmijë, një rast fundi që ne e kemi mbështetur. Pastaj kemi pas vajza nëna, të cilat dhe familja, nuk e pranonte lidhjen që ata kanë pasur. Dhun tjetër fare. Dhun psikologjike, dhun seksuale, sepse bashkëtuesi i saj e keq trajtonte. Pra, nganjëherë ka edhe disa miks dhunash, domthonë dhunë forma tek një person. Kështu që është e vështirë situata për ta zgjidhur, sepse kjo zonë don strehim. Familja e saj nuk e pranon, bashkëtuesi me cilin ajo rrin. Do të flasim pak për strehimin më vonë, sepse duhet t'i ngacmoj dhe vajzat që janë jashtë Shqipëris, ne vuajm për strehim, edhe andej, por vuajm më tepër dhunën. Unë do të isha të drejtojmë avokatës, kur i sheh kështu të gjithë llojet e dhunave, objektet e mbrojtjes në gjykata janë të pafundme. Të pafundme janë, por ngelet dhuna fizike, që e vetëm që mund të vërtetohet lehtësisht, dhe për këtë arsye dhuna psikologjike, ekonomike, po dhe sjelljet kontrolluese jo gjithmonë janë të vërtetueshme. Dhuna seksuale është në familje, po flas nga partneri, nga bashkëshorti është pothuajse e pavërtetueshme dhe janë raste shumë të rralla që të ketë. Tani kam përshtypjen që denoncime të tilla sepse është partneri dhe dhunat pa regjistrueshme. Po. Kështu që nga gjitha këto vetëm dhuna fizike ngelet ajo që është e vërtetueshme dhe që merret për bazë. Por dua të theksoj këtu një rezistencë shumë të lartë që kanë organet e policisë. Të gjitha gjëra jo të përshtatshme që bëhen në komisariatet në momentin që denoncohet dhuna dhe kthehet viktima në akuzuese e padrejtë dhe bashkëshorti në viktimë të një kallëzimi. Klari do deshat ma dëgjoj këtë që thot avokatja. Është janë situata që vazhdojnë të bëhen, unë nuk e kuptoj se si e kanë akoma guximin. E kanë ende guximin nëpër komisariate që të deformojnë kallëzime, denoncimet që bëhen nga gratë dhe i paraqesin në raste shumë sporadike të thjeshta që po një debat me një mosmarrveshje familjare dhe nuk e kuptoj se si vazhdojnë bëhen ende. Unë do desha gratë po marrin përgjegjësinë për pavarësinë e tyre financiare, meqense jemi te dhuna financiare i japin ose kur e ndje veten pa të fuqishme financiarisht fillojnë krijojnë edhe situata. Unë do të thoja diçka tjetër. Përveç rasteve kur kemi probleme patologjike të shëndetit mendor të bashkëshortit, të partnerit, të dhunuesit, dhe janë raste që po i dëgjojmë tashmë shumë shpesh që përfundojnë deri në humbje jete të gruas, në fakt dhuna pavarësia financiare sjell pavarësi të gruas dhe një përpjekje të saj për të shkëputur nga dhuna. Në rastet kur ka dhunë, domethënë më shumë se sa e shikoi burim të dhunës, sepse gruaja është bërë më e pavarur dhe ka një dhe mund të dhunohet befas nga bashkëshorti, dhuna ose ka ekzistuar që në fillim në një familje në rastet më të shumta po flas, ose nuk mund të lindë më vonë sepse gruaja u bë e pavarur. Ama, nëse dhuna ekziston dhe gruaja u bë e pavarur financiarisht, atëherë shkëputet, ndërpritet dhuna në qoftë se ndërpritet dhe marrëdhënia familjare. Edhe marrëdhënia familjare. Ndërpritet sepse ndërpritet dhuna në radhë të parë. Përderisa marrëdhënia familjare është ndërtuar mbi dhunën, ose ka shumë dhunë, po ndërpret dhuna është ndërprerë sepse dhe marrëdhënia familjare, nëse mund të quhet familjare, sepse është në fakt një marrëdhënie toksike sesa familjare. Mos të fusim pasaj elementet jo kur ka fëmijë dhe gjëra të tilla, sepse nuk po diskutojmë këtë, por pavarësia financiare e gruas në fakt e ndërpret dhunën. Doktoresha, avokatja që parë lajmëroi ose dha një fakt që policia bëhet me dhunusin ose bëhet me burrat. A ndodh në Itali kjo? Atëre, kjo është një problem vërtet shumë i madh në Itali për sa i përket në momentin që gruaja, viktima, vete denancon. Atëre, është një problem i madh për arsye, sepse dhe në polici, karabinieri, po flasim edhe për në pronto soccorso, kush janë ata që kanë kontaktet e para, nuk kanë asnjë lloj formimi nga ana e formimit profesional dhe nuk di si sa të si sa trajtojnë viktimat. Po marrim shembull policin, po shkon zonja për të denancuar, mund të koçidoja atë ditë një polic, një karabinier që mund të ketë problemin e tij me gruan dhe i thotë, ose nuk është gjë, një pëllëm të dha.
ose po të sjell një shembull gjëra që ka ndodhur. Një shembull tjetër për shembull në pronto soccorso, kur një grua ka vajtur në pronto soccorso sepse ka qenë e dhunuar dhe në pronto soccorso nuk e kanë njohur sepse gruaja vajti në një stato shumë konfuzionale dhe nuk e njohën shenjat e saj të dhunës, por e morën sikur ishte me probleme mendore, sikur ishte psikiatrike. Atëre, për mendimin tim, dhe këtë gjë unë e bëj dhe në atë konvencë që bëj këtu në Itali, të flasë për dhunën, për mendimin tim, këtu duhet rishikuar për sa i përket denancimin ku do bëj viktima. Çdo me thënë kjo, do me thënë që ku janë këto policia, karabinieri, çdo lloj pike që do bëhet denancimi duhet jetë një zyrë kastile me profesionist, me policiot, me karabinier që kanë bërë një lloj formimi për sa i përket se si mund ta trajtojnë dhe kush dhe si mund të kuptojnë ata shenjat e kësaj gruaje që po pson dhunë dhe si mund ta marrin këtë denuncën, sepse problemi është ky. Ok, gruaja vete për të denancuar, takon një njëri atje që i thotë e merë shumë qesharake, nuk është gjë. Arrin të bëjtë denancimin, që fa ndohë, thani? Se nuk është problemi vetëm i denancimit, sepse ok, e merë kurajnë vete bën denancimin, po duhet të kuptojmë këtë, dhe kush po në ndjekë, duhet të ketë qarë disa gjëra, sepse shumë gra e bën denancimin, bëhem bishmon që kanë bërë denancimin, për çfarë arsye, sepse u bë denancimi, i qohet mashkullit me fjalë, thiret në polici. Atëre, duhet tjetë vërtet një rjef shumë i pregatitur, gjithdo me thënë, bëj denancimi, futet shoqata që meret me gratë kundër dhunës, futet shpia mbrojtëse, por tani, në këto rrethe, po sa mund të rinë në këto rrethe, dhe atë që unë kam propozuar dhe në konvencionin e fundit që u bë al Senato, kam thënë që shteti me gjithë që janë këto azienda, duhet të bashkëpunojnë për arsyeja një, kur në momentin që një viktim denancon një dhunë, kjo gruaja duhet të ketë jo vetëm mbështetjen nga ana e mbrojtjes, jo vetëm mbështetjen nga ana e psikologut, por duhet të ketë një shpinë e saj, duhet të ketë një punën e saj për të jetë mirë. Se për ndryshe gruaja kthehet prapë tek mashkulli dhe thotë dhe shumë gra kanë tërhequr denuncën, kanë thënë që e për këtë kam marrë avokaten sepse gratë shqiptare shkojnë deri te policia në zemrim dhe nga problemet familjare gjithë fillojnë të rreqin denoncimin. Apo jo, avokaten, do të njëjtën gjë besoj se ka dhe Italia, apo jo? Atëherë Mirel, më shkruan një mik Gentian Rizo. Përshëndetje, zotë Artur, është kënaqësi e madhe që ndjek përsëri personalisht si edukator social. Kam punuar mbi 30 raste dhune me gratë shqiptare për Save the Children. Në Itali është një problem i madh, kurse me gratë shqiptare ato janë në një tragjedi, thotë të vërtet. Një koment të Facebook. Pra, ne edhe si femër atje prap dalohemi. Faktet janë këto, unë po lexoj pikërisht komenti që kishte shkruar Progini dhe faktikisht është e vërtetë, sepse siç thash, problemi qëndron pikërisht në këtë pikë. Shpesh herë ndodh kjo, janë këto situata nga varësia ekonomike që këto gra kanë, sepse duke mos pasur atë formë të ardhurash, ndihen të lidhura me familjen, pra të lidhur me atë që bëhet. Ka një varësi. Është varësi ekonomike. Jo, varësi. Unë doja të thesha pikërisht, sepse Alto Adige, zona në cilin ne jetojmë, është në zonat me struktura tepër të mira përse për këtë, si qëndër dëgjimi për gratë në vështirësi, duke ju ofruar edhe struktura që mund të strehojnë si gratë dhe familjet e tyre, fëmijët. Tu është gjeja, për shëmbull, që dhëtë në vetëm në 2022-shin kanë strehuar dhe janë drejtuar drejt kësaj qendre 269 gra. Gjithashtu duke qenë se punojnë në spitalin e Bolzanos, unë shikoj shpesh, është dhe tamam në urgjencën e spitalit, është krijuar një projekt i cili quhet Erika, në të cilën vjet pikërisht në hyrje e shikon nëse ke probleme me dhunën apo me kishtajtimin, kontakto vetëm thuaj qelën e Erika dhe jemi një herë të uteluar, por
themi pikërisht e ka që ajo që tha dhe Klarinda më parë, ka nevojë për formimin e personelit të mëtej për të protokollit të urgjencës, për të dhënë mbështetjen e parë, për kuptuar shenjat e parë ndaj këtij. Qartë, është ai që tha doktoresha duan institucionet dhe ato të bëjnë më komod për të fituar drejtën. Meqense kam avokaten këtu, gjithmonë është pyetje sistematike, gjithmonë në këto emisione, përse të rihiqen gratë, femrat, edhe qoftë për të marrë një qortim, apo po u denoncua dënimi, është i pashmangshëm. Nëse është denoncuar dhe çështja ka shkuar deri në prokurori, nuk ka kthim pas në rastin e dhunës ndaj grave dhe dhunës së familjen përgjithësi, nuk ka më kthim pas. Ka disa vite që është vendosur ky rregull, për fat të mirë. Deri në krajon e policisë kemi kthim pas. Deri aty ka problematika sepse nuk trajtohen me seriozitet rastet, shpeshherë nuk mbajnë fare proces verbale, zërëse nuk ka shkuar fare viktima në komisariat. Ama në momentin që regjistrohet procedimi, dhe që bëhet proces verbal dhe çështja shkon në prokurori, aty pastaj nuk ka më kthim pas. Dhe sigurisht që dhunuesi merr dënimin. Në prokurori dhe në gjykat, situata ka ndryshuar. Un flas, tu. Po, un flas me bindje për këtë gjë. I shikoj gratë të trajtuara shumë me dinjitet në gjykat, absolutisht shumë me dinjitet, sidomos kur bëhet fjalë për dhunën fizike që është dhe e vërtetuar për shkak të me mjek ligjor për shkak të plagëve apo të shenjave të dhunës. Sigurisht ka vështirësi provueshmëri e dhuna psikologjike, ekonomike dhe gjitha llojet e tjera të dhunave, por ka një trajtim me dinjitet. Ka një trajtim tashmë me dinjitet. Ato asistohen nga psikolog, është një situatë krejt tjetër, një realitet i ri të paktën në sistemin gjyqësor, sepse kontakti i parë me dhunën vazhdon të jetë paragjykues. Domethënë në përkomisariat e vazhdojnë, edhe ato kanë frikë, e para nuk do merren seriozisht, të dyta dhe mund të gjykojnë, dhe e treta ndërhyrjet e shpeshta të rrethit familjar. Afërdit, ju keni qelluar në këto njerëz. Dështoja diçka këtu, me sa di është edhe një urdhër, domethënë që jepet në gjykatë, që bashkëshortet duhet marrin patjetër një këshillim, një psikologjik pranë organizatave që janë... E pranojnë familjet tona burrat. Psikologën, burrin, burrat. Ka pasur raste që kanë shkuar, por që është një proces i cili duhet të bëhet, faktikisht. Prandaj dhe ato duhet të ndërgjësohen, që ka, shiko se dhuna ndodhë nga një herë edhe për arsye shumë banale, por në disa raste ndodhë për arsye shumë forta. Dhe dhunuesit duhet pa tjetër që të trajtohen. Dhuna ka një arsye. Po, të dy palet kanë të drejtë, themi ne. Por që... Po, burri në këtë moment ushtron dhunë nuk ka të drejtë. Dhunë e si asë njërë nuk ka të drejtë. Jo, s'ka të drejtë. Por që ka terapi që aktualisht në përmjet gjukatës është një po, proces që duhet pa tjetë të bëj një... Doktoreshe, i do ishte me ne është terapeutike për këto probleme, për dhunën dhe këshu. Me gjithë të klarit një grua të lirë edhe mund të adhunosh, edhe mund të afusësh në burg, edhe çdo gjë mund të ndodhë, por atë sklave nuk e bën dot kur. Kjo është si cilësi e ligjeve, e shoqërisë, apo e cilësisë të femrës? Atëherë, është një pyetje me fjalë që ka dy kuptime, sepse një grua e lirë mund të adhunosh, dhe ta futësh në burg, por nuk e bën dot sklave. Atëherë, po marrë të pjesën e parë, një grua lirë me fjalë që mund të adhunosh. Atëherë, një grua kur... Edhe mundet të adhunosh. Edhe mundet të adhunosh. Një grua, për shembull, në qofë se ndjen që bashkëshorti nuk po e trajtojnë mirë, por edhe duke, nuk është vetëm ajo rrakja nga ana fizike, edhe nga ana psikologjike, në këtë rast, për shembull, gruaja mund të kërkojë ndihmë. Okay? Dhe mund të dalin nga ajo lloj dhune. Por, ka gra që vërtet arrin nga ana psikologjike, arrin mos të kenë fare në i fjallë, kanë pësuar një dhunë aq të madhe nga ana psikologjike, që vërtet nuk kanë fushi ose të arrin të kërkojnë ndihmë. Dhe vërtet në këtë rast është ngelet sklave, sepse nuk ka se si të kërkojnë ndihmë. Kështu që janë dy konsiderata krejt të ndryshme. Në këtë rast, dhe vërtet, ka shumë gra, po flasim për shumë gra që vinë nga Afrika,
këtu në Itali, që trajtohen tamam si sklave. Këtu vërtet të drejta të njeriu nuk ekziston për sa i përket kësaj lloj kategorie. Për sklavëri, kësaj kategorie. Edhe nuk është ta që le të dalësh nga kjo lloj kategorie. Kurse kush për shembull, kush pëson në dhunë, mund të dalë nga dhuna, mund të kërkojë ndihmë dhe vërtet mund të jetë lidh nga jo lloj dhune. Gjëja e parë që duhet bërë, që gruaja duhet ta kërkojë në momentin që po pëson dhunë, ajo duhet të eci të ta denancojë gjithmonë dhunën që merr nga çdo njeri që mund të jetë, sepse duhet denancuar. Duhet denancuar se s'bën. Se s'bën kjo në shoqata të duhet jenë është ndihmë e parë. Janë shumë aktive shoqata në Shqipëri. Edhe në Itali janë shumë aktive, ka shoqata që kanë psikologun, kanë avokatin dhe i ndihmojnë jashtë masës aktive. Problemi është se ngelen për shkakun nga ana shtetërore, nuk është ajo ndihma që është puna dhe një shtëpi, sepse gratë që ikin nga një familje që nuk kanë punuar, sepse i kanë mbajtur të izoluara brenda, për ato është shumë e rëndësishme të kenë një punë dhe një shtëpi që të rrisin fëmijët e tyre, se përndryshe dalin nga një ambient. Okej, futen në një ambient sepse kanë nevojë për atë ambientin që të mbrohen, por duhet të dalin nga një ambient të fillojnë jetën e tyre të përditshme duke punuar dhe duke jetuar jetën, se përndryshe jeton gjithmonë në një ambient të mbyllur. Kjo nuk është mirë nga ana psikologjike për gruan që ka pësuar dhunë. Qartë. Mirel, IMM, një qytetare Shkodre me shumë cilësi në vlerësim të femrës, thoshte që burë e grua grinden aq shumë, sa që për çdo grindje po të qojnë në art kursimit nga një centezm, do bëheshin milioner në fund jetës tyre. Por kjo ndodh vetëm qofse ekziston toleranca. Apo jo, Mirel? Është e vërtetë sepse është më si normale. Edhe unë... Ato grinden për gjëra koti dhe... Dhundë quhet dhe kjo, në fakt. Atëre, nëse flasim për, se të është në një familje është normale, nuk mund tjetë gjithka, gjithmonë vetëm me qeshur, është mënyrë se si debatohet, ose si, nuk mi temi, dhe si, se si ndeshimi me konfliktet, të temi, ose me mos marveshit, ose me këndështimet e ndryshme. Në jetë normale, edhe unë e kamami nga Shkodra dhe përdorim dhe ne të shpreje, për është gjithmonë, deri ku arrin konflikti ose mos heqja dorë e njërit njërës palo që lë titrin të dalë si për e teme, nuk po më vjen fjala në shqipë më falim. Problemi është pikërisht ky, deri ku arrin ushtrimi i dhunës edhe psikologjike, po lexoja disa të dhëna që është ne flasim për dhunën dhe shpeshem edhe në dhuna fizike, por duhet konsideruar që dhuna më e madhe që ndeshin femrat në basë të dhënave që janë statistikat e istatit në Itali, është pikërisht ajo psikologjike. Dhe shpeshherë nuk e di nëse është i jepet vlerësohet më tepër ndoshta ajo fizike, se sa ajo psikologjike, por dhe dhuna ekonomike të cilat e të lidhura me njëra tjetërën. Po lexoja në fakt isha humbur në një koment që po lexoja nga një zonjë që ka shkruar pikërisht për këtë, rikthehem në temën që varësia ekonomike, kur femra bëhet e pavarur, kur kemi ka punën e saj, ambientin e saj, është më e lehtë ndoshta për të dalë nga dhuna, sepse nuk ka atë ndjesin, nuk mund të largohem nga dhunuesi, sepse nuk di ku të shkoj. Mendoj kështu. Në fakt, gratë me një pavarësi ekonomike në Shqipëri janë shumë. Unë po ju tregoj vetëm një shembull për vlerësimin e femrave në Shqipëri. Po thuaj se gjysma ose 70% e qeverisë janë femra. Femra. Drejtoreshat e ministrive janë femra. Femra. Kemi rreth 20 vjet në radiotelevizionin shqiptar që të gjitha drejtoreshat janë femra. Është respekt. Edhe kanë bërë punën mrekullisht, ha? Edhe kam përshtypjen që vlerësimi është maksimal. Pikërisht në këtë vlerësim,
jemi në pjesën e bukur të shoqërisë. Sigurisht, nuk kemi pse vetëm ti viktimizojmë gratë. Nuk kemi tek viktimizimi, sepse doktoresha ishte edhe viktimologe, prandaj thash, ka edhe që viktimizohen. Sigurisht, unë i besoj, jo vetëm fuqisë të gruas në vetvete, aftësisë së saj për të dalë me çdo problematike dhe për të treguar veten patjetër. I besoj të them drejtën pak edhe efektit të statistikave që i duhet ndonjëherë shtetit. Qartë. Por nuk jam entuziaste për faktin që kemi 70% ministre gra, sepse mendoj që shpesh herë gratë vendosen në pozita drejtuese, por jo në nuk po them, jo në instancat më të larta, ende nuk kemi një grua kryeministre, sepse po them, kryeministre apo president apo ajo është një garë, sigurisht është një garë, por në pozicionin më të lartë drejtues zakonisht është një burr. Dhe pas ti është një grua, sepse ajo është më e bindur, sesa po ti ishte një burr. Unë i besoj kësaj, por jo se nuk i besoj fuqisë të gruas, patjetër, dhe jam optimiste që gjërat po punojnë. Ja, Italia, Gjermania, Anglia, të gjithë e kanë kaluar. Por dua të përmend një shprehje të Ruth Bader Ginsburg, që ka qenë dhe kryetarja e gjykatës më të lartë në Amerikë, që ka thënë, unë do besoj që ka vërtet barazi në Amerikë, ndërmjet burrat dhe grave, kur të gjithë gjyqtarët këtu të jenë gra. Siç kanë qenë njëherë burrat, të gjithë gjyqtarët, të jemi të gjitha gra. Kjo është kërkesë. Por sigurisht jam optimiste. Po qartë. Doktoresha, unë do desha të lexoj një zonjë më shkruan, mi mbrëma të gjithëve, kudo që jeni. Besoj se sot kemi nevojshme riedukim, si në disa nënave, ashtu edhe vajzave dhe djemve. Humbja e vendit të punës nga ana e burrave lodhin edhe më shumë gratë, sepse gratë në njëmi mënyra e sjellin rrogën në shtëpi, kurse burrat lodhin apo pinë, kështu që lindin konflikte. Gjithashtu edhe raste që nuse të reja, kur arrin nga Shqipëria, përballen me realitetin italian ndryshe nga ajo që i është premtuar, fillojnë konfliktet. Gjersa nuk bëhet me ligj ekstrem mbi personat që u marrin jetën grave këta, element burra, do ekzistojnë. Unë nga shumë fizike, nga një dhunë shumë fizike, kam humbur një fëmijë edhe falëndimës së policisë greke që e kam, e shpëtova dhe u largova nga Greqia. Shpëtova vajzën time, jetën time, Nerajda Gjakolli, është një vajzë që vërtet ka vuajtur, por ka edhe e ka treguar edhe në emisionin tim këtë histori, por ka gjetur një paqe, shumë të paqe në Itali. Mirel Nerajda e shkruan me emër këtë dhe nuk ka turp thot se që më ka ndodhur. Pra ka guxim. Neridën e njoh personalisht, është me vërtet një person me një entuziazëm, me një forcë shpirtërore. Dhe vetëm kur mendoj atë që ka kaluar, kuptoj shumë gjëra. Është pikërisht kjo që të thoni, pikërisht gratë e forta mund t'i rëzosh, por nuk i bën dot sklave, sepse dim të ngrihen në çdo lloj situatë dhe me vërtet unë jam tepër e lumtur që ta pashë mundësinë ta njohë Elizën dhe tashmë jemi miqe dhe është vërtet. Ajo ka gjetur një paqe të mrekullueshme në Itali me bashkëshortin e saj që njohë personalisht dhe e përshëndes Renzon. Mendoj që është një nga italianët e pak të nosa... A i shqiptar, duke të mamë, për jo. A i është italian, po shqiptarizuar në mënyrë të mrekullueshme. Pikërisht, atë përtoja, që vetëmi, mendoj italian që njohë që ka ka bërë tatuazhë Shqiponjën me dy krerë, dhe ishte me ne së bashku në Afi, dhe ishte me veshët popullore në paradën barkomtare. Jam e lumtur që në rejta pavarësisht nga vështirësi që ka ndeshur, tash nuk ka gjetur paqe me një njëri që ishte në mbrëmje, e kupton dhe e mbështeten diçka. Shkruhet historia e grave, si që ta Nerajda. Shkruhet dhe unë kam një libër këtu, doktoresha, Copzajete. Copzajete është një libër i shkurt, i vogël, por i cili ka histori të vërteta.
kur ka histori të vërteta, ka shëmbuj, kam përshtypjen që jemi edhe në pjesë të edukimit, apo jo? Shoqata që Afrodita është në shërbim të komunitetit, gjithmonë këto copëza jete i sjell. Dhe këtu ka dhe njerëz me aftësi të kufizuara, vajza, dhe gra me aftësi të kufizuara bëjnë shumë shpejt pjesë e dhunës ndaj tyre. Faktikisht... Këto libra sjellin histori, unë lexova në Rajden, sepse është shumë civile, shumë e hapur, dhe historia saj është historia gjithve, këtë mund të apsoni edhe ju, thotë. Faktikisht, gratë cilat marrën guxim për treguar historinë e tyre kanë bërë një hap shumë të madh për fuqizimin e tyre, për të mos pasur turp nga ajo e vërtet me cilën kanë qenë burgosura prej vitesh. Dhe mund të them që është një hap shumë i madh dhe janë për të duar trokitur dhe për t'i thënë një bravo shumë të madhe. Libri që ti sapo the, Copëza jete, është një libër me histori të vërteta të grave me aftësi të kufizuar, histori dhune, por dhe histori suksesi. Pra është një libër frymëzues, por dhe njëkohësisht ndërgjegjësues, për të thënë stop dhunës ndaj me bazë gjinore, stop dhunës ndaj grave dhe për një barazi mes burrave dhe grave. Pra është në formën e një libri i cili i sjell të vërteta për të thënë që ne jemi këtu, ne jemi për të treguar historinë tonë dhe për të mos heshtur asnjëherë nëse ndodh një rast dhune. Histori të vërteta, histori të trishtueshme, ka dhe dhunë ndaj burrave? Po, ka dhunë ndaj burrave. Jemi në gjykatë për këto? Ka patur raste dhe në gjykatë. Atje... Po, dhe nuk më ka ardhur mirë, kur ka patur raste në gjykatë dhe... Shiko, është ky rreziku i bullizimit të burrave që ankohen për dhunë nga gruaja, por ashtu si kurse ankohemi për dhunë ndaj grave, dhunë fizike, edhe burrat kanë drejtë ankohen jo për dhunën fizike të gruas, por edhe për dhunën psikologjike, por edhe për dhunën ekonomike që bëhet nga ana e grave, ndaj burrave. Kështu që janë gjëra shumë komplekse, sepse tani hapëm një temë tjetër, dhuna ndaj burrave. Jo, unë desha vetëm ta prek që ka të drejta të barabata. Ka edhe raste të denoncuara, sigurisht. Ka edhe raste të denoncuara për dhunë fizike të gruas ndaj burrit dhe për dhunë psikologjike të gruas ndaj burrit. Doktoresha, ju tashmë jeni në kontakt edhe me të gjithë Europën për këto ngjarje. Ka ligjshmëri të bollshme apo çdo ditë kërkohet diçka më tepër në këtë ligjshmëri? Se avokatja më tha në takimin që i bëm për të ardhur në studio, tha ligjet janë të përsosura, zbatimi është zero. Atje? Konfirmoj të njëjtën gjë që ligjet janë, por nuk funksionojnë ashtu siç duhet. Sepse folëm gjatë intervistës së me fjalu folë edhe që një fjalë mashkull ka nevojë të ndiqet nga ani psikologut, është ndjekur kjo dhe ka arritur që e ka vrarë gruan. Kjo ndodhi para 2 muajsh në Itali, kur një çift ishin ndarë, ishin ndjekur nga ana e psikologut, kishte braçaleto elektroniko në këmbë, i fjalë për disa gjëra, dhe arriti e vrarë ex-bakçortin. Ligji është, por janë disa gjëra për shembull që nuk funksionon si duhet, sepse është një ngranaxhë që ngjeret një vend dhe nuk ecën. Dhe duhet me liruar më tepër lija i që është me fjalë, funksionon, po duhet me liruar sistemin dhe përmjet, në momenti që viktima vete në polici, në momenti që policia e merë këtë denancimin, asociacionet, të gjitha këto rjeti që duhet jetë apër viktimës, nuk punon mirë ashtu si duhet. Dhe duhet me liruar më tepër. Ka diçka që nuk po funksionon dhe duhet të ripare dhe kodishorosi me fjalë përsa i përket këtu në Itali. Sepse këtu viktimat po bëhen ditë për ditë, po denoncohen, ka viktima vërtet që posojnë dhunë, viktima me fjalë abuzi seksuale të grupo, viktima që nuk denoncohen nga frika, dhe gjithashtu gratë që po vrihen nga dora e bashkëshortit apo prindërve dhe shumë të tjera. Diçka nuk po funksionon, se këtu po rriten dhe dhuna edhe ato vrasjet. Qartë. Mirel,
me qënë se jemi në fund se shkojmë një ore e 10 minuta, po shkojmë dhe s'kemi filluar të diskutojmë. Është shumë gjatë, është tem që nuk do mbaron të kur. Nuk do mbaron të kur. Me gjithë atë, unë do desha një mesajin tënd për rinin dhe për vajzat. Qartësia e tyre kam përshtype një doj shtydhun, doj bëjt të largët në familjet e tyre dhe ndaj tyre direkt. Ajo që ndjej për thënë është një nga problemet e më të mëdhaja është që nuk flasin, nuk denoncojnë. Dhuna duhet denoncuar edhe kur është e vogël, sepse shpeshher tolerohet, duke menduar që duke shpresuar që ai që po ushtron dhunën do të ndryshojë. Mjeti më mirë për ta luftuar është pikërisht denoncimi dhe ne kemi në Bolzano dhe në gjithë Italinë struktura të cilat janë posaçërisht për gratë që janë në vështirësi. Qartë. Gjëja e parë që do t'ju thoja pikërisht të tentoheshin këtyre strukturave për të folur. Mund futa. Dhe uroj, siç tha Klarida, me vërtet të ligjet janë të mrekullueshme që të aplikohen në mënyrë më rigoroza. Qartë. Avokate Randa, parë se të shkojmë tek afërdita dhe prezantimi atij librit të shoqatës, toleranca është nevojë. Të falesh është mrekulli, sepse merr falje dhe merr jetë. Duhet të mësojnë palët të falin, se ndryshe nuk vazhdon jeta. Sigurisht, toleranca është një nga bazat e një marrëdhënie të shëndetshme. Dhe nuk flasim vetëm për marrëdhëniet familjare, po edhe ato sociale, në punë, gjithandej. Nëse do të flisnim vetëm për marrëdhënien në çift, duke qenë se po flasim për dhunën ndaj grave dhe kryesisht vjen ndaj burrat, nga burrat kjo dhunë, unë do kisha edhe një mesazh në fakt, ka një gjë që bëjmë ne. Kur flasim për dhunën ndaj grave, themi nëna edukoni djemt. Jo, prindër edukoni fëmijët, të dy, edhe nëna dhe babai. Qartë. Prindër edukoni fëmijët. Jo nëna edukoni djemt, nuk duhet më, sepse që këtu po bëjmë diskriminim dhe po... Ndasi. Dhe po bëjmë ndasi. Prindrit janë të dy të barabartë në detyrimin që kanë për të edukuar fëmijët në mënyrë, për të bërë jetën atyre më të letë. Qartë, më të bukur. Më të bukur dhe më të letë. A përdit, ikin minutat? Ikin. Nuk kemi, ose faktikisht doja të prekja dhe një formë tjetër dhunës që në të vërtet ndodhë, që janë personat e moshuar, mosha e tretë, duke qenë se ata... Mos në afut aty. Mos në afut sepse prindrit e emigrantve është realisht, janë të gjithë këtu dhe unë vuaj nga mesajet. Ne sa po kemi mbyllur faktikisht një projekt për moshën e tretë, të moshuarit e vetmuar, ku ne kemi ofruar disa shërbime në familje, me mjek, me punoj social, me të rinë vullnetar, për të ndihmuar ata për të marrë ilaçet, për të shoqëruar në spital. Kemi pas edhe raste kur kemi shoqëruar në spital, sepse kanë qenë vetëm. Dhe ndodhë duhet të rrim moshuar, duhet pa tjetër që t'jemi sa më pranë tyre. Të falenderoj shumë, të falenderoj shumë edhe të me qëse, unë do vazhdoj me mbrojtën e grave. Është gjithë muaj. Është gjithë muaj, besoj se do jemi sërish edhe për ta zgjeruar këtë. Doktoresha, një mesazhin tuaj për ta përmbyllur këtë bisedë. Po, patjetër. Atë dy mesazhe të vogla. Vajzave të reja do t'u them këtë. Në momentin që i fejuari, kushdo do t'u thotë që nuk më pëlqen kjo, nuk bën kjo, ishte këtë ose u bërtas, largohuni nga ai njeri, mos arrini, mos e frekuentoni, largohuni. Okej, sepse kështu thuhet me gjërat e vogla. Ndërsa prindërve kush na ndjekin baballarët, u ktheni në shtëpi, dojeni familjen tuaj, mos përdorni dhunë dhe kjo është një fjalë nën Terezës. Amate la vostra familia, doni familjen tuaj. Shumë e bukur. Të falenderoj. Të dashur miq, unë do të përcillja Mirelën, doktoreshën Klaridën, Afërditën dhe Erandën, avokatën i quaj ta shoqe, sepse kam përshtypjen një mision kishim të gjithë. Në fakt, nuk do i ndahemi kësaj teme, sepse format janë kam të ndryshmet dhe personajet që e kanë vuajtur këtë janë të shumë. Unë do merrem me pak me disa statistika që insat i kanë nxjerrë dhe i falenderoj vajzat dhe ato që ishin Klaridën dhe Mirelën dhe Afërditën dhe Erandën. Faleminderit që ishin në studion, faleminderit për temën dhe gatishmërinë tuaj. Unë do të kthesha tek statistikat e bëra
edhe nga instat dhuna ndaj grave dhe vajzave në Shqipëri. Më shumë se gjysma e grave dhe vajzave në moshën 15 deri në 74 vjeçe kanë përjetuar një ose më shumë nga 5 llojet e dhunave. Pra ka përjetime deri në 37% të kanë përjetuar në dhunë 12 në 12 muajt e vitit. Lloji i zakonshëm i dhunës është dhuna në lidhje dashurie, lloji i dytë është më i zakonshëm i dhunës është dhuna nga partneri intim e treta nga ngacmimet seksuale. Kur i sheh këto dhuna janë një analizë jo fort e madhe, por njëkohësisht nevojë për të qenë dikush. Folim për llojet e dhunave. Sjellet kontrolluese ishte pak e çuditshme. Kjo sjellet kontrolluese, buri, partneri bëhet xheloz nëse e shef gruan e vet duke komunikuar, duke folur me dikë tjetër. Dhuna ekonomike me një dimension të jashtëzakonshëm në botën e tashme. Jo vetëm që kap rrafshin e lartë të shoqërisë, por kap edhe pjesën e emigracionit ton, i cili femrat në moment që bëhen të pavarura, krijojnë jo vetëm pavarësinë, por njëkohësisht krijojnë edhe atë dominancën mbi burrin e të tjera e të tjera. Dhuna fizike, siç tha avokati, dhuna fizike është gjë më e shëmtuar ose më e dënueshme. Ligji i afrohet dhunës fizike dhe kemi jo vetëm komunikimin për to, por kemi edhe arritjen deri në maksimum të këtyre cilësive. Unë do desha niveli arsimor, këtu desha të ndaloj pak edhe të kthehem tek ajo që është më e rëndësishme për ne. Niveli arsimor i njerëzve të dhunuar, të dhunuesit, ishte që nga i ndryshëm, që nga edhe nga elita, por është edhe nga njerëzit me ignorancë të theksuar. Unë do desha të kthehem sërish në studio, sepse tashmë dy miqtë tan nga Maqedonia e Veriut vinë këtu sepse kanë një mision të mrekullueshëm të nisur në Maqedoninë e Veriut. Formatizohet, pra themelohet Akademia e Shkencës dhe Artit për shqiptarët në Tetov, me qendër në Tetov në Maqedoninë e Veriut. Dhe kam në studio profesor Zeqir Gadrion. Profesor, faleminderit që jeni në emisionin. Ura, njëkohësisht do ju falenderoja edhe për këtë lloj aktiviteti të madh që keni marrë. Dhe nuk është pak në Maqedoninë e Veriut, ne mendonim gjëra të tjera dhe tani jemi të akademia. Njëkohësisht edhe profesor doktor Florim Ajdinin nga Tetova, profesor faleminderit që erdhët dhe faleminderit për këtë mision të madh që keni dhënë jo vetes, po një grupit të madh njerëzve. Faleminderit dhe ju, i nderuar Artur. Është kënaqësi që të jemi në emisionin tuaj dhe ju falenderojmë shumë që ndatë kohë për hapsirën tuaj, dhe më thënë publicitare, që të shprejmë edhe ne idet dhe mendimet tona. Profesor, Maqedonia e Veriut, pra Tetova, po? Dhe pjesët e Shqipëris, në moment që nuk janë mirë, janë dhime për gjithë kombin. Ju jeni atje dhe po jep një kontribut të mrekullueshëm gradual, se nuk bëhet gjithmonë me luftë. Apo jo? Natyrisht, gjërat të cilat i kërkon koha janë ata të cilat i përkasin kulturës dhe ne në këtë rrugtim jemi duke bërë hapa serios, sepse Maqedonia e Veriut është në një fazë që gjithsesi prej nesh e do të jetë më mirë, por nuk po ecën krahas zhvillimeve të cilat janë të pritshme në shoqëritë e tashme demokratike. Dhe ne kemi marrë një hap shumë konkret për të themeluar një shoqatë akademike, siç është shoqata akademike për shkencë dhe art me qendër në Tetov, por me pretekst që në një të ardhme ta themelojmë në Shkup, sepse Shkupi megjithatë është qendra e shqiptarëve. Sigurisht, profesor Ajdini, ka akademi. Ka shumë akademira. Por akademia që meriton vëmendje është Akademia e Shqiptarëve, tashmë për ne. Është iniciativë apo nevojë? Radhë të parë, faleminderit shumë për ftesën që na mundsoni të jemi në mediumin
kryesor të Republikës Shqipërisë, domethënë televizioni shtetëror i Shqipërisë, që është një shtim veçantë për neve të jemi të pranishëm në ambientet tuaja dhe të diskutojmë për një temë kaq madhore që në fakt është themelimi i Akademisë së Shkencave të Shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, që në fakt aktualisht ka statusin e një shoqate, e cila në vete përmbledh një numër intelektualësh të cilët janë dëshmuar për periudhat të caktuara kohore në kontekstin e tyre multidimensional dhe kisha thënë të produktivitetit akademik, gjithashtu të kontributit që kanë dhënë për arsim në përgjithsi, dhe në do dy vitet e fundit për tendencën dhe projektin e madh, domethënë gjithkombëtar, do kisha thënë të shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, për të themeluar Akademinë e Shkencave dhe të Arteve të Shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, për arsye se neve mendojmë se një projekt i tillë është dash ndoshta edhe më herët të iniciohet, por ne jemi gjithmonë të vonuar. Por shqyqy, kështu që këto dy vite, domethënë neve kemi nisur dhe në radhët tona kemi njerëz ose intelektual të dëshmuar, të cilët thashë këto. Atë desha të pyes, profesor. Tre dekada të kush janë iniciatorët, profesor? Se që e duan gjithë shqiptarët, e duan iniciatorët. Iniciatorë janë intelektual të shquar shqiptar, të cilët janë me tituj dhe grada shkencore në të dalë faktikisht nga tani më tre universitetet, të cilat i kemi në Maqedoni, Universiteti i Evropës Juglindore, Universiteti i Tetovës, i themeluar me shumë sakrifica, dhe së fundi Universiteti Nën Tereza me qendër në Shkup. Gjithë këta intelektual, të cilët bëjnë një gamë të madhe të njerëzve të shkencës dhe të dijes, e pamtarësishme që kanë nevojë për një institucion siç është Akademia e Shkencave, për të cilën e kemi pasur moll të ndaluar që të jemi pjesë e Akademisë së Shkencave në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që quhet ndryshe MANU ose qendra, domethënë e akademikëve maqedonas me qendër në Shkup. Aty në fakt kemi... Ska pas asnjë shqiptar atje? Jo, e vërteta është që ka pas... As projektet shkencore nuk u dhekin asnjë shqiptar? Pak shqiptar, sa që mund të themi se ska pas fare, sepse nga një staf, me gjithë stafin teknik që është i përbërë për 141 antarve, ka vetëm 2 shqiptar dhe një me shofer dhe një taksist. Dhe një me korespondencë. Dhe thënë, ne nga radhët e akademikëve kemi bile dhe 2 njerës aty të cilët janë tani, por janë të jetë formal, kanë afinitetet e tyre shkencore, dhe ne e kemi partarësishme se një universitet, si që është Universiteti i Tetovës, i Evropës Juglindore dhe a i Nën Terezës, ka intelektual të cilët, për pos që janë të angazhuar, dhe më thënë, në institucionet gjece, ata janë njëkohësisht edhe element të cilët më pastaj mbarojnë leksionet, mbarojnë mësimet, shkojnë në pension dhe nuk kanë një vend, një pikë takim se ku të merren më tutje me shkencë, edhe pse kanë mundësi dhe afinitete, domethënë shkencore për të vijuar më tutje. Kjo ka qenë arsyeja dhe bindja jonë se duhet të bëjmë hapa serios që të nisim një iniciativë të tillë, është njësoj sikurse Simotra, Universiteti i Tetovës që atëherë me shumë vështirësi u themelua, po të njëjtat vështërsi i hasim edhe sot, sepse edhe pushtetarët, dhe është më e keq që edhe njerëzit tonë që kemi në pushtet partitë politike shqiptare, nuk na japin përkrahjen e mjaftueshme që të jemi në institucion dhe të kemi tretman njësoj si të tjerët. Për vetë faktin se ne kërkojmë pjesën tonë, ne kërkojmë hisën tonë, dhe nuk duhem të jemi lipsar që të veprojmë formash dhe mënirash të ndryshme në ilegalitet. Jemi të regjistruar si shoqata akademike, por tendenza jonë është që të shëndrohemi në një akademi shkencore, e cila është një lloj sikurse akademisë Simotra në Tiranë dhe në Prishtinë, për të cilat kemi konsiderat dhe besoj se njerëzit e shkencës nuk janë të dëmshme për shoqëritë. Sigurisht. Këtë nuk duhet ta kundërshtojë as politika maqedonase, pas edhe politikanët shqiptar, të cilët her pas here hezitojnë që të na japin përkrahjen e durë me ndonjë përjashtim. Sigurisht, duhet vlerësuar edhe ai që i afrohet kësaj iniciative. Po pyetja ime, profesor Vajdini, mundemi ne të mbledhim gjithë intelektualet, profesoratin që keni,
ta ta shojmë tek kjo akademi? Pra, akademi... duhet dhe disa motive? Pa. Akademi, zakonisht, do më thënë, historia e themelimit të akademive, njëh, do më thënë, momentumet të caktuara të shteteve të ndryshme, kur akademit themelohen, zakonisht, kur piqen kushtet atë kuptimin e krijimit të potencialit të madh akademik të një shteti të caktuar, të një komuniteti të caktuar, dhe atëherë faktikisht bëhet edhe kërkesa ose nevoja për themelimin e një institucioni të sublim, kaq të lartë, i cili përfaqëson interesin e një kombi të caktuar, në rastin konkret të shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Dhe bashkimi, profesor. Pyetja juaj, bashkimi i intelektualëve është fuqi e jashtëzakonshme. Pyetja juaj është çështje që ka të bëjë pak me atë kulturën akademike pak a shumë të ndrydhur të shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut për x faktor të cilët janë të natyrës introverte ose ekstroverte, për arsye se aty ka shumë faktor që ndikojnë të kyçemi apo të mos kyçemi. Nëse kyçem, çfarë do të bëj, për shembull, çfarë hyri politika nuk kyçet. Do të jap. Pastaj ekziston edhe ajo ai fenomeni tjetër i jo të ndjerit komfort në kuptim të asaj nëse hyn atë subjekt, për shembull, nëse prosekutohem në mënyrë direkte, indirekte ose pasive nga themi autoritetet e caktuara të segmenteve të ndryshme politike kështu me radhë, kështu që njerëzit në një farë mënyre hezitojnë, por në përgjithësi interesimi për të kyçur në këto radhë, domethënë të akademikëve të shoqatës është shtet i madh. Dhe ne tani kemi të regjistruar mbi 100, të më thëmë, prej tyre, që kanë nënshkruajt në fakt dhe pranojnë ekzistencën e subjektit dhe e përkrajnë gjithashtu edhe avansimin e statusit të ti në një akademi të shkencave shoqërore dhe humane, por dhe albanologjike të shqiptarëve të Maqedonisë. Pra, potenciali dhe kapaciteti ekziston. Ja. Si shta edhe profesor Kadriu, ne kemi tre universitete, kemi njerëz të cilët punojnë, njerëz të cilët kanë produktivitet akademik, njerëz të cilët janë ndoshmuar, kanë ecur botën, kanë ligjëruar nëpër universitetet ndryshme, janë globalizuar në atë personalitetet nuk mungojnë. Nuk mungojnë definitivisht. Motivi është shkenca dhe arti. Në përgjithësi akademitë shkencave dhe të artit funksionojnë me projekte. Po. Financojnë projektet dhe ekziston akademia. Do kemi problem financiar. Do na mbuloj kush? Ne shpresojmë që këto projekte i mbulon Ministria Gjece e Kulturës, e cila është ENKAS për projekte të cilat janë të lidhura me shkencën dhe zhvillimet më të reja të teknologjisë shkencore. Dhe ne pikrisht këtë kërkojmë. Kërkojmë që t'jeni pjesë e buxhetit shkencor. E pa. Buxhetit shtetëror. Pasi jemi taksa pagues, që sigurisht thot profesori, ne jemi participient dhe taksa pagues të gjitha sipas kriterëve që i kërkon shteti dhe ne e keqja është se nuk e marrim hisën ton. Pak për fajin ton, pak edhe për neglizhencën e atyre të cilët janë në krye të shtetit dhe të cilët duhet vendosin, sepse sipas kriterëve për këso gjëra mund të vendos vetë qeveria, po mund të vendos edhe me kërkesën e një numri të konsideruar të deputetëve, të cilët mund të jenë nga radhët e partive shqiptare që participojnë në qeveri, dhe mund të ishte themeluar. Tani duhet lobimi, tani duhet bëjmë pjesë e lobimit që të realizohet kjo. Deputetët duhet ta bëjnë çështje, ta bëjnë kaos, ta fusin në projekt, të kaloj, sepse në parlament po u miratua, gjërat ecin pastaj. Na mungojnë fuqit politike? Pa. Ashtu si që tha profesori, do më thënë, neve kemi përkrajen e një pjesët saktuar të partive shqiptare, dërisa partit Macedone me ato asë që kemi hyrë në bisedë, për arsye se ato janë të njoftuar me këtë, do më thënë, projekt, dhe kanë shkruar në për portale ande kënde, për nuk është asë gjë diçka që është paraqitur në mënyrë kështu më publike, që të ketë një farë bum informativ dhe të merët vesh shumë. Por problemi është se partitë politike në përgjithësi tash në situatën politike në Maqedoni paraprin një numër të madh të ndryshimeve të cilat kanë të bëjnë me skenën politike për hapjen e bisedimeve lidhur me antarësimin në Unionin Evropian,
Në nëntor, tani kemi ndryshimin e kushtetutës me fuqen e bulgarëve, domethënë si pakic në kushtetutën e Maqedonisë, me çrast partit opozitare kërkojnë domethënë që ai paraqitja shqiptarëve si popull si pakicja e 20% shqip dhe gjuhaja e tyre si pakic si lingua incognita ose gjuhaja e panjohur në fakt, edhe domethënë ka një farë ankese pasive në atë se kemi shumë punë të mëdha të bëjmë derisa akademia mund të pret në këtë kuptim që të akademia ka vend me vet, punët vazhdojnë. Atë do të them, për arsye se akademia në fakt ka vendin e vet dhe ajo nuk i përket asnjë partie politike. Ajo është një subjekt sublim i cili artikulon dijen, artikulon shkencën. Akademia është ajo që politikës mund t'i jep sugjerime të ndryshme për të hapë dyert të ndryshme, domethënë nëpërmjet të shkencave në Hungari, të inovacioneve, në Hungari ka qindra e qindra vjet. Dhe është krenari e vendit. Sigurisht. Se, domethënë, nëse universiteti dhe shteti është një mbivjeçar, atë janë 800 vjeçar. Pra 800 vjet akademi ka prodhuar dhe mbron të drejtat e shtetit. Normalisht. Që të mbrosh drejtat e shqiptarëve. Pikërisht, neve njerëzve duhet akademi. Në Maqedoninë e Veriut neve tani ose kur kemi nevojë për një akademi, domethënë shkencave, e cila do të artikulojë, domethënë sugjerimet e saj, këshillët e saj mbi gjithë ato ndryshime të mëdha që ndodhin në atë kontekstin multidimensional të shoqërisë ose komunitetit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Nga ndikime të ndryshme, domethënë që janë deformative në kontekstin identitar, nga presionet ndryshme të cilat vinë në mënyrë kështu të pakontrolluar dhe të paidentifikuar dhe paraqitja e një autoriteti siç është Akademia e Shkencave për shembull, do të ishte diçka që do të përmisonte gjendje dhe do të vendonte gjërat siç thuhet në anglisht well on track, domethënë binarët e vërtet. Edhe mendoj se në këtë drejtim do të ndihmonte, për arsye se nëse marrim përvojën e shteteve të zhvilluara të botës, Akademia e Shkencave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, National Academy of Sciences e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, u themelua pikërisht në pikun e luftës civile në Amerikën. Po sepse akademit, sepse atëherë amerikanët menduan se ai institucion mund të jep inputin e saj për të qetësuar gjendjen në vend, kupton? Edhe kjo është diçka që neve në këtë kontekst e shikojmë themelimin e akademisë, si ndihmë, domethënë, edhe për popullin, edhe për ngriqjen e identitetit ton si komp në Maqedoni, edhe për bashkëpunim me strukturat politike të cilat neve na përkrajnë. Për arsye se tek e fundit akademia dhe shkenca nuk i përkasin kërkujt. Sigurisht. Ato janë i përkasin njerëzimit dhe ato janë ai detyrimi zhvillimor. Njerëzimit, ato janë domethënë ajo, si them, ajo flakadani i cili e ndriçon rrugën e dijes drejt fitoreve të reja për të konsoliduar një komunitet akademik siç është shqiptarët e Maqedonisë. Do të lexoj një kërkesë, do të them. Po. A do të përfshihet diaspora profesorati i saj në këtë akademi? Po më përqenë kërkesa, kjo vjen nga Suedia. Para 2 vjetësh, një djalë nga Maqedonia, 22 vjeç, bëhet kryetari i institucionit shkencor amerikan, pa. I kryetari perspektivës. 200 vjeçin e arqëm e kanë studiuar ato, e kanë. Pa. Tani kanë 400 vjeçin tjetër. Pra, këto personalitete që i vlerëson Amerika dhe i vjen kryt, a mund t'i kemi në qarqet tona akademike sepse janë vlera? Gjithsesi, nderuar, akademia është një shtëpi e hapur për të gjithë. Dhe ne këtu nuk i kemi bërë që të jemi të ngulfatur në një rreth të ngushtë virtuos të Tetovës, të Maqedonisë. Nuk është u mbaruan vendet në akademi. Asesi. Absolutisht. Iniciativa jonë ka qenë që ne shqiptarët kemi nevojë për një akademi shkencore ku do përfshiheshin edhe antarë tjerë nga diaspora, të cilat gjithsesi janë si individ shumë të respektuar, shumë të përparuar, janë treguar edhe shumë konsekuent, janë treguar edhe shumë përparimtar në zhvillimin e shkencës dhe secili prej tyre në mënyrë individuale, qoftë në shtetet e Evropës ose të Amerikës ose edhe më larg, kanë treguar afinitete dhe kanë treguar cilësi shkencore. Pikërisht këtu ne jemi të hapur që të pranojmë të gjithë ata dhe jo vetëm kaq, po të vinë të gjitha ata koka të cilët mund të kontribuojnë sepse shkenca është një derë e hapur për të gjithë. Andaj na vjen shumë keq që ne po hasim në pengesa të disa personaliteteve të cilat për gjëra shumë të ulta dhe meskine mund të themi se po na pengojnë që ne të ecim përpara ose to të janë personalitete të
Krahut Maqedonas. Janë pikërisht ato, jo se jo që s'duan, sepse vetë në mënyrë publike janë deklaruar disa herë që shqiptarët le të formojnë akademinë e tyre, sepse këtu nuk kanë vend. Llogaritën nga 140 persona, të cilët janë akademinë e shkencave në Manu, ka vetëm 2 shqiptarë. Më thënë, ne jemi të përfaqësuar me 1%. Në gjithë institucionet tjera ka një përparim, për shkak të trysnive dhe politike që janë bërë, vetëm në këte institucion nuk ka. Dhe bile, refuzojnë me të madhe. Ju e dini shumë mirë se para ca vitesh, do më thënë ka vitit 1907 apo 8, ata botuan edhe një enciklopedi, me që rast ju keni informacionet e mjaftushme, se ata mohuan identitetin fondal, dhe thanë që shqiptarët qenë këshin të huaj në tokat e tyre, ardhacak, dhe qenë këshin pas këshin ardhur para 150 vite. Ne kësa jemi kundër përgjigjur dhe disa herë kemi dhanë, do me thanë, reagimet tona, por ato nuk janë të mjaftushme. Kur një duhet institucion, shkenca, duhet institucion të rikashin. Duhet, një shoqat nuk mund për shembull të jep një ne insistojmë që të krijojmë një institucion i cili të kundërvehet në mënyrë shkencore këtyre gjërave, duke u thënë që shqiptarët janë autokton në vendet e tyre, dhe ne nuk do të merremi as me politikën e njërës palë dhe tjetrës, por do të shqyqojmë punët tona të cilët janë të lidhura me gjuhën, me kulturën, me etimologjinë, me identitetin tonë kombëtar, janë shumë gjëra të cilët kanë mbetur të zbrazta dhe nuk janë përfshirë, domethënë, në studimet e matutjeshme. Atëherë jemi të bindur që me një përkraje më të madhe, sepse në një farë mënyrë përkraje na ka dhënë edhe Akademia e Shkencave këtu në Tiranë. Tu desha të flas me profesor, keni kontakte me akademitë si Motra? Pa. Sepse duhet të jenë të gjithë në një gjuhë. Pa. Të jenë të gjithë në një interes. Një mendim. Pra Tirana. Sepse të ke fundit vizion, kemi pasur neve kontakte me Akademinë Shkencave të Shqipërisë, të Kosovës, kemi pas gjithashtu kontakte me Akademinë Albanologjike të Shqipërisë. Dhe domethënë si të them, gatishmëria për bashkëpunim gjithmonë aty, domethënë se ato na përkrajnë, por ka gjithmonë një por, është ajo që statusi, domethënë, i subjektit është një shoqat dhe nëse ti nuk ke një status të barabartë me ato, aty kemi disa hezitime të cilat nuk thuhen, por megjithatë ngec disi bashkëpunimi. Pra, jemi në momentin e kontaktit edhe për të bërë institucion, çfarë duhet? Se bashkia e Tetovës nuk ka drejt këtë institucion shkencor të vetin? Neve do të dëshironim... Përkraja e bashkis është prezente, edhe neve mendojmë se themelimi i një subjekti, dhe më thënë, aqë të lartë që ka të bëjë me shkencën dhe dijen, është më shumë subjekti cili duhet të kaloj pa tjetër në filterat politik, dhe më thënë, të vendit. Në radhë të parë, ne vedim se akademitë në botë janë themeluar në bazë të dekreteve të mbretërve përpara, për shembull, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në bazë të dekretit të Abraham Lincoln. Prap interesat të mëdha të shtetit. Gjithashtu nëpërmjet vendimeve të qeverisë ose në një akt ligjor të parlamentit e kështu me radhë. Domethënë, patjetër avancimi i statusit ton duhet patjetër të kalojë nëpër kuluaret politike. Kështu që jemi të mbarë duhet jemi të drejtim. Po patjetër politike. Ta plotësoj këtë pak. Ndryshe nuk mundemi neve. Ne kemi nevojë për politikën e cila po zhvillohet në Maqedoni dhe përkraja eventuale e tyre në mënyrë unanime do ishte diçka që neve do ta ndihmonte dhe në të ardhmen e afër do të mundeshim ta kurorëzojmë Akademinë e Shkencave dhe të Artit shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Informacionin më të gjerë teleshikuesve të publiku dhe të gjitha tjere që përna dëgjojmë, ne kemi një përkraje kështu të pamas nga komuna e Tetovës, kryetari i saj Bilal Kasami dhe kryetari i alternativës që është me qendër në Gostivar ose partis shqiptare cila participjenta është në pushtet, u kemi dërguar të gjithë institucioneve duke përfshirë kryetarin e parlamentit, kryetarin e qeverisë, institucioneve të ndryshme, partive politike shqiptare dhe subjekteve disa edhe jo qeveritare që të gjejmë një përkraje. Kemi marrë përkraje nga profesorë universitar me nënshkrimet e tyre të cilët i kanë deponuar dhe kemi... Pra, njërë individet e japin. I japin. Politika... Politikat aty nget, mungon këtu. Me përjashtime, na paguat një sallë në formë zyrë. Donacione shoqatash. Këto i marrë dhe shoqatash. Pa, ashtu diçka. Ajo është nga komuna e Tetovës dhe ne falenderojmë publikisht atë, por nuk është mjaftueshme.
ne kemi nevojë më shumë se kaq. Ne kemi më shumë se kaq, të gjithë subjektet politike kërkojmë në radhë të parë shqiptare që ta ngrenë këtë çështje atje ku duhet. A do të jetë në qeveri, sepse mund vendoset e mbrenda për mbrenda qeverisë me një akt vendim, ato do kalojë me një marrëveshje në parlament, ne kërkojmë që kjo të institucionalizohet dhe të krijohet. Po ka modele në botë? Ka shumë modele të ngjashme në botë. I kemi modele të ndryshme, bilen shumë vende të cilat janë me përqindje shumë më të ulët se sa ne shqiptarët të Maqedonisë. Për shembull, merr shtetet nordike, për shembull, ku janë diskriminim pozitiv ku janë. Ato kanë akademi disa cila në vete. Bile jo një akademi, po kanë disa akademi, të cilat natyrisht që në ato shtete pa hezitimi pranojnë të atilla sepse e dinë që ato merren me shkencë. Këtu tek ne nuk shkon kjo gjë, sepse ka një dozë, është një dozë si thotë hezitimi, hezitimi dhe skepticizmi nëse Maqedonia si shtet mund të ketë më shumë akademi. Unë nuk e di, tani se kuptoj Akademia e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë, ku ka domethënë vetëm Maqedon dhe dy ose tre. Mund të jeni ju ka një perceptim pak a shumë komunist vis-a-vis asaj që nuk duhet të ketë akademi tjetër. Unë mendoj se të jesh akademik, duhet të kesh shumë produktivitet, të jesh i ditur dhe të kuptosh se ka shumë shtete në Evropën e civilizuar që kanë më shumë akademi. Ka shembuj, ka modele. Ka më shumë akademi. Ka modele, të qilën. Mere konkret, Belgjika, për shembuj, ka dy akademi. Ka akademin Valone të arteve dhe shkencave, ose Akademi Royale des Sciences de Belgique, edhe ka akademin mbretërore të flamanve, ose holandisht folse, që është The Dutch Academy of Royal Academy, që i thonë ato në anglisht. Dhe më thënë, ka dy akademi. Gjermania ka një asociacion të tërë akademish, edhe ne kuptoj se si mundet akademikët Macedon të mos ta kuptojnë këtë që Macedonia mund të ketë dhe një akademi të shkencave të shqiptarve, për arsye se akademia tek e fundit është ajo që mbron kombin, mbron identitetin, mbron interesin e tij, ecë përpara shkencën në të mirë të njerëzimit, në të mirë të popullit tyre. Po, dhe yllim, për arsye se tek e fundit akademia nuk është arsye platforma nga një mesazh profesor për të për ata që e pengojnë dhe për ata që duhet ta tashojnë me ju. Porosia jonë është që të gjithë subjektet politike shqiptare në Maqedoni, po jo vetëm kaq, edhe asociacionet tjera të cilët janë relevante me ndikim në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Të gjithë shoqatat akademike si motra, përfshi këtu Tiranën dhe Prishtinën, të na japin përkraje sepse megjithatë përpjekja jonë është një përpjekje e shenjtë, ne duam që të punojmë në shkencë, nuk duam asgjë të bëjmë më tepër se sa ajo që na takon dhe nuk kërkojmë më pak se ata të cilët janë në kuluarët të cilët në qarqet Maqedonas. Po, thënë, e kërkojnë direkt e kada. Në qofë se këte do të kishim këte përkraje, në gjëra tjera më pas të do të rrisin në mënyrë shumë normale. Vinë gradualisht. Dhe ne jemi mirë njohës edhe për atë përkraje të cilën në mënyrë verbale e kemi pas nga Tirana zyrtare dhe nga institucionet tjera, por kërkojmë që të përfshijemi edhe në veprimtari konkrete. Ja, për shembull, konkretisht tani... Po, pak, profesor, sepse platforma do huli... Ashtë çështja, për shembull, që tani po bëhet një enciklopedi gjithë shqiptare. Dhe në atë enciklopedi gjithë shqiptare duhet të përfshijeshim edhe ne me disa personalitete. Po, duhet të jeni institucioni të përfshijeshim. Po, sepse ne kemi kuadro të mjaftueshme, njerëz të cilët kanë kapacitete shkencore. Në radhët tona ka njerëz që janë me shkencë, domethënë të ecur shumë përpara, dhe me mosh mbi 40, mbi 50 vepra shkencore të botuara dhe të dëshmuara. Personalitete kemi mjaft, mirë po mungon çështja të cilën ne e kërkojmë që të kemi më shumë. Profesor, do jemi në lidhje drejt për drejt edhe herë të tjera për Akademinë e Shkencës dhe të Artit me emisionin Ura për Bashkën e Art, se duhet të informoj gjatë gjithë kohës për këtë ecuri. Unë ju falenderoj që erdhët nga Maqedonia për të bërë pranishme këtë akademi edhe për bashkëdhjetarët, edhe për realitetin e Shqipërisë. Ju falenderoj edhe për iniciativën e mrekullueshme e shumë shqiptare. Bravo. Faleminderit edhe juve për ftesën dhe mundësinë që na dhanë. Respekti që jemi në këtu në bashkëbisedim dhe besoj që do jemi edhe do gjeni hapësirë për të patjetër reflektuar më tepër se kaq sepse kemi nevojë të absolutisht do kemi në dispozicion gjithë radhën e televizionit. Shqipëria për ne është e rëndësishme, është mama jon, kështu që ne ndjejmë atë nevojën për ta përkratë. Jemi tepër të rëndësishëm, njëkohësisht jeni të vlerësuar nga shqiptarët, edhe për iniciativat edhe për vlerat që jeni. Faleminderit. Dashur miq, unë do desha ta ndërpres profesorin
se për arsye teknike, më emëron regjia, unë do falenderoj shumë ata iniciator për themelimin e Akademisë Shkencave dhe të Artit të Kulturës Shqiptare në Maqedoninë e Veriut, me qendrën Tetov, do falenderoj emrat e tyre, por edhe dy miqt që erdhën në studio, është profesor Zekir Kadriu që vjen jo një herë në studio, por kësa radhe për një mision shumë shqiptar, dhe profesor doktor Florim Ajdini, përsërit nga Tetova. Do juroj sukses dhe tjeni një akademi zyrtare. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit ju që na ndoqët. Sepse ishim me dhunën ndaj grave, me shumë vajza në studio dhe jashtë njëkohësisht edhe me ajkën e intelektualve të Maqedonisë Veriut, të cilët mendojnë për të ardhmen e shqiptarëve atje. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.